Numri 2 qeverisë shqiptare Edmonda Gjinasto ka premtuar tekste shkollore për shqiptarët e Preshevës gjatë një takimi me deputetin në parlamentin e Serbisë, Riza Halimi, dhe kreun e Këshillit Nacional Shqiptar të Luginës, Galip Beqiri. Gjinasto ka deklaruar se mbon negocion me palën serbe për tekstet që qeveria shqiptare do dërgojë në Preshevë, si dhe për njohjen e diplomave. Së bashku me homologët e institucione përkatëse të Serbisë, do të konkludojmë një marrëveshje për sa i takon teksteve që ne do të dërgojmë për ciklin e ulit dhe shkollat e mesme të Luginës e Preshevës. Po kështu një çështje e rëndësishme që prek direkt shqiptarët e Luginës e Preshevës është ajo e njohjes reciproke të diplomave. Edhe pas bisedave edhe marrëveshjeve në Bruksel, merisht kemi probleme në teren dhe ato policat jashtëzakonisht larta që tash për tash mas shumë ti i godasin Shqiptarët e Luginës Preshevës janë patërballueshme, por besojmë se kjo e para e qarkullimit do të zgjidhet së shpejti. Gjinasto dhe përfaqësuesit e Luginës së Preshevës kanë diskutuar edhe për hartimin e një programi të përbashkët me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë.